Kësajo, nuk ishte prioritet për të. Ibrahim Gashi nuk ju shkëput në asnjë moment universitetit. Unë në Universitetin e Prishtinës jam profesor me nënmarrëdhënie të rregullt pune prej vitit 1994. Por kjo nuk e mjaftoi ish në kryetarit e AKR-s, prandaj synoi një pozicion më të fuqishëm në universitet. I në universitet se sa në politik. Nuk tham që s'kam pas sukses në politik, por natyrisht unë jam një farë mënyre vetë mjaftuar me politik. Tash kur Gashi nga politika kaloi në fushën akademike, ai nuk e ka ndërmend të këtë asaj që e praktisi. Nuk e kam pas sigur se do zgjidhem, por një e kam pas sigur me vetë vetën, që e mo nuk do të kthehem në politikë. Në emisionin Info Magazin të Klan Kosovës, ish-zëvendës ministri jashtëm, mohoi se ardhes e tij në këtë pozitë i parapriu një marrëveshje politike mes PDK-s dhe AKR-s.